Temperaturat e larta kanë shtuar numrin e pacientëve që paraqiten në pediatrinë e Elbasanit për të kërkuar ndihmën mjekësore për shkak të komplikacioneve me shëndetin. Aktualisht, mjekët po përballen me një fluks vizitash, ku numri i pacientëve të vegjël që kanë probleme shëndetësore ka ardhur në rritje 2 javët e fundit. Sipas mjekëve pediatër, grup mosha deri në 10 vjeç janë më të ekspozuar ndaj virozave të stinës, pasi edhe organizimi i tyre është më i ndjeshëm ndaj temperaturave të larta. Këto 10 ditën e fundit, mbas edhe nga që kanë lëvizur dhe nëpër plazhe, numri i paraqitjeve rezulton 50-60 paraqitje në 24 orë. Në spitalin tonë këto ditë, fëmijët që paraqiten në urgjencë vijnë kryesisht me probleme të traktit gastrointestinal. Vijnë fëmijë me bark, me të vjella dhe me temperatura të larta. Por kemi edhe fëmijë me stomatite. Këto janë problematikat kryesore që paraqiten këto 10 ditë në spitalin tonë. Mjekja këshillon që gjatë këtyre muajve ku temperaturat janë të larta, të evitojnë daljet e fëmijëve në ambientin e jashtëm, sidomos gjatë pikut. Prandaj dhe ne këshillojmë prindit këto ditë të nxehta, të kenë kujdes me veshjen e fëmijëve, të veshin veshje të lehta, të pambukta, të kenë kujdes me përgatitjen e ushqimeve, ushqimet janë të freskëta, të ruhen në temperatura optimale. Tani vera ka fruta plot, është shumë mirë që të përgatisin komposton në shtëpi dhe mos të blejnë pije, sidomos pijet energjike që janë aq të rrezikshme. Fatkeqësisht i shohim nëpër plazhe që fëmijët vegjël konsumojnë pije energjike apo pije të tjera. Është më mirë që të jenë të përgatitura në shtëpi, komposto të ndryshme që përgatisin në natë tona. Pijet ushqime të ruhen në temperatura optimale. Të kenë kujdes në paraqitjen e fëmijëve në diell, zakonisht deri në orën 10 dhe mbas orës 5, në orët e pikut fëmijët të qëndrojnë në hijë ose në shtëpi. Mjekët u bën apel qytetarëve të heqin dorë nga tendenca për të marrë medikamente mjekësore pa u këshilluar me mjekun dhe t'ju japin ato fëmijëve. Më së shumti këshillohet konsumimi i lëngjeve të freskëta, si dhe frutave e perimeve të stinës.